Shkojmë live me ministrin Ahmetaj. Pra, pakti për universitetet, një komunikim i cili ka të bëjë me gjithë procedurën e rëndësishme që kanë ndjekur qeveria në të dy shtyllat kryesore. Pikë së pari, në gjitha vendimet e Këshillit të Ministreve që janë akte nën ligjore që përcaktojnë të gjithë fondet dhe procedurat e lëvrimit të tyre drejt universiteteve, dhe sqarime që kanë të bëjnë mëtej me mënyrën e përfitimit, qoftë të reduktimit të tarifës për studentët, qoftë ata të ekselencës, qoftë ata të ndihmës ekonomike, dhe sigurisht dhe të bursave. Pikë së pari, është e rëndësishme ta ndaj me mbi të gjitha studentët, prindrit e tyre dhe me qytetarët shqiptar, që sot është fakt ligjor dhe financiar reduktimi i tarifës. Reduktimi i tarifëve të shkollimit për ciklin bachelor. Studentët me notë mesatare 9 deri në 10, që ne i referohemi si studentët e ekselencës, në bazë të definicionit të ri, kanë një përjashtim 100% nga tarifa e shkollimit. Përjashtim 100%. Përfitojnë rreth 6.235 studentë. Efekti financiar në buxhetin e shtetit 201 milion lek. Studentët me notë mesatare nga 5 deri në 9 përfitojnë përjashtim 50% nga tarifa e shkollimit. Përfitojnë rreth 70.000 studentë, të cilve ju bëhet mesatarisht tarifa 9.700 lek në vit. Pra një reduktim shumë i rëndësishëm i tarifës. 70.000 student, që nga 1 janari i vitit 2019, efekti financiar është 1 miliard lek. Sa i takon procedurës që do të ndiqet për reduktimin e tarifës për studentët 5-9, pra me mesatare 5-9. Është shumë e rëndësishme, sepse mund të ketë konfuzion, i qëllim të diku, pra i shtyrë qëllimisht diku, unë duhet të sqaroj procedurën dhe duhet të garantoj të gjithë studentët që ato që garanton gjithë paketa e vendimeve të Këshillit të Ministrave, sot janë aktive dhe do t'i përfitojnë ashtu si që shkruar e zeza në të bardhë në vendimet e qeverisë. Organet kolegjale, e themi jo pa qëllim, Bordi i Administrimit vendosin uljen e tarifës e shkollimit në masën 50%, ky vendim i njoftohet studentëve. Pra, në referencë të vendimit të Këshillit të Ministrave, Bordi i Administrimit, që është organi kolegjal, bën vendimarrjen e reduktimit 50% për studentët dhe ju njoftohet studentëve. Për studentët që kanë paguar tarifën e plot vjetore të shkollimit, Bordet e Administrimit marrin vendim për rikthimin e shumës së paguar në llogari bankare të studentit pranë bankave të nivelit të dytë. Dua të ndaloj sërish këtu. Për të gjithë ata studentë që mund të kenë paguar tarifën e plot, do t'ju kthehet gjysma e pagesës në bazë të vendimit të Bordit të Administrimit në llogari të tyre në banka të nivelit të dytë. Lidhur me procedurën që duhet të ndjekin studentët me mesatare 9-10 për të përjashtuar nga pagimi tarifës së shkollimit për ciklin bachelor, unë përrendis dhe është e rëndësishme si më poshtë. Ka një vendim të Këshillit të Ministrave 779 për disa ndryshime etj. S'dua që t'ju lexoj gjithë vendimin, për përcaktimin e kategorive të individëve që plotësojnë kriteret e pranimit në një program të ciklit të parë të studimeve, në një program të integruar të studimeve, ka qenë një pyetje dje në SMS nga shumë studentë te kryeministri i Shqipërisë për programet e integruara, prandaj përfaqësoj që dhe programet e integruara 5 vjeçare përfitojnë drejt për së drejti nga ulja e tarifës në këtë vendim që unë i
referon, ose në një program të studimeve profesionale që përjashtohen nga tarifa vjetore e shkollimit. Ku përcaktohet qartësisht në PNF, studentët që rezultojnë me notën mesatare vjetore 9 deri në 10, këta student duhet të kenë shlyer të gjitha detyrimet akademike të parashikuara për vitet e mëparshme të programit të studimit përkatës brenda përfundimit të vitit akademik paraardhës. Kjo është një referencë dhe në respekt të gjitha tyre dhe atin paguzve që në finale bajnë në kuriz gjitha ato politika që ne bëjmë dhe në favor të studentve legjitimisht. Pra, studentët duhet të kenë plotësuar, mbyllur me sukses të gjitha detyrimet akademike të vitit paraardhës. Një sytë kryesore të institucioneve të arsimit të lartë publike dhe titullarët e njësive kryesore fakulteteve shpallin rezultatet e studentëve me notë mesatare vjetore 9 deri në 10 që përfitojnë nga ky vendim. Pra duhet të ndaloj një sekond këtu. Janë fakultetet, është universiteti ku do dali me listën e studentëve excellent. Qeveria s'ka punë. Qeveria vetëm financon 100% tarifën e tyre. Pra, dhe lista nga universitetet me rezultatet 9 deri në 10 dhe që aty automatikisht studentët në list janë përfitues të përjashtimit 100% nga tarifa. Studentët e pranuar në vitin e parë akademik në institucionet publike të arsimit të lartë me notë mesatare vjetore 9 deri në 10 nga sistemi arsimit të mesëm të lartë të përllogaritur si mesatare e notave të gjithë viteve të arsimit të mesëm të lartë, përfshirë dhe rezultatet e provimeve të maturës shtetërore. Pra, që jemi të qartë për vitin e parë, për ata që vinë në vit parë në bachelor, ju merret mesatarja 19, ashtu si qunë e rendita pak më parë. Lista e studentve që plotësojnë kriterin e notës mesatare, hartohet nga qendra e shërbimeve arsimore, sepse është viti parë, ata si janë akoma në universitet, që do thotë janë qendrat arsimore e shërbimeve arsimore, që sjellin listat e studentëve të cilët automatikisht bëhen përfitues të përjashtimit 100% nga tarifa. Mbështetur në këtë informacion, që vjen pra nga qendrat e shërbimeve arsimore, që citohet në pikën G të vendimit, vendoset përjashtimi nga bordi i administrimit. Pra, si që shikoni të dashur student, qytetar, prindër, bordet e administrimit kanë një rëndësi shumë të veçantë në administrimin e kësaj lehtësie që legjitimisht qeveria ka vendosur të afrojë për studentët e kategorive të ndryshme. Kemi reduktimin e tarifës së studimit për ciklin master. Në vendimin e Këshillit të Ministrave 780 për përcaktimin e kategorive të individëve që plotësojnë kriteret për uljen e tarifës vjetore të studimit në programet e ciklit të dytë të studimeve, në institucionet publike të arsimit të lartë është realizuar reduktimi në 50% i tarifës së studimit të ciklit master për student me notë mesatare 9 deri në 10. Përfitojnë 3.311 studentë. Efekti financiar është rreth 150 milion lek. Sa i takon procedurës që duhet të ndjekin studentët mesatare 9 deri në 10, për të përjashtuar nga pagimi tarifës të ciklit për ciklin master, si më poshtë, po në atë VKM që unë ju referova, 780, institucionet e arsimit të lartë, shpallin kriteret ligjore institucionet e arsimit të lartë. Si që shikoni, autonomia dhe përgjegjësia është totalisht e universitetit dhe e drejtimit kolegjal bordit të administrimit të tyre. Qeveria ka bërë të mundur procedurë të qartë, të pastër dhe financim të plot, duke ndjekur dhe kriteret sociale. Qoftë, ashtu siç do ta themi pak më poshtë, të atyre studentëve që vinë nga familjet në nevojë, qoftë studentët e ekselencës dhe pasaj gjithë reduktimi për të gjithë studentët 50%. Pra, institucionet e arsimit të lartë publik shpallin kriteret ligjore që duhet të plotësojnë studentët për të përfituar nga ky vendim, duke vendosur një afat deri në 4 javë. Pra, ju lë një afat studentëve deri në 4 javë që të bëjnë atë depozitim dokumentash që do duhet që të bëjnë.
dokumenta shumë të thjeshta për depozitimin e dokumentacionit ligjor që vërteton gjendjen sociale ekonomike të studentit. Pra, është ky ose kjo studente nga një familje që përfiton ndihmë ekonomike apo gjithë kategoritë që ne kemi përcaktuar kategorinë nevojë që kanë mbështetje të drejtë për drejtë dhe me 100% përjashtim nga tarifa dhe me bursë deri në 10.000 lekë në muaj. Bordi i administrimit të institucionit shqyrton dhe miraton për çdo vit akademik jo më vonë se muaj dhjetor listën e studentëve të kategorive të individëve që plotësojnë kriteret që unë ju referova më lartë. Shtylla 3 është zgjerimi i skemës së trajtimit me bursë për studentët e ekselencës dhe atyre që vinë nga shtresa sociale në nevojë. Dhe ka një vendim që studentët, prindërit, qytetarët, kushdo që është interesuar, mund t'i referohet, është vendimi i Këshillit të Ministrave 784, data 26/12/2018. Dhe thotë, studentët, pjesëtarë të familjeve, përfitues të ndihmës ekonomike, bursa ju bëhet 10.000 lekë në muaj për student, nga 8.900 lekë që ishte më parë. Përfitojnë 4.959 student. Efekti financiar, vetëm për këtë kategori, është rreth 120 milion lekë. Studentët me mesatare nga 9 deri në 10 përfitojnë bursën gjithashtu 10.000 lekë në muaj, ndërkohë që më parë ishin vetëm 50 student ekselent me notën mesatare 10.00, që përfitonin një bursë 8.900 lekë në muaj. Përfitojnë në këtë kategori 3.724 student dhe efekti financiar shkon rreth 320 milion lekë. Tani, ka pyetje që vinë qoftë në SMS, qoftë në telefonat të tona, qoftë në platformën e bashkëqeverisjes, qoftë në telefonin e kryeministrit. Çfarë procedure do ndjekim, thonë studentët aktualisht, për përfitimin e bursës për studentët ekselent? Dhe si do të ndiqet në të ardhmen për studentët 9 deri në 10? Në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave 784, që unë ju referova, po i referohem pikës F të këtij vendimi, është shumë e thjeshtë, vendimi është atje, është publik, ka filluar efektin. Studentët që rezultojnë me notë mesatare vjetore 9 deri në 10, këta student duhet të kenë shlyer të gjitha detyrimet akademike të parashikuara për vitet e mëparshme të programit të studimit për katës brenda përfundimit të vitit akademik para ardhës. Dhe pastaj, njësitë kryesore të institucioneve të arsimit të lartë, pra dhe titullarët, shpallin rezultatet e studentëve që përfitojnë nga ky vendim. Mbështetur në këtë informacion, sërish bordi i administrimit vendos miratimin e bursës vjetore. Pra, qeveria ka bërë vendimet, ka bërë procedurat të thjeshta, të qarta, të pastra, ka vendosur totalisht fondin në dispozicion dhe procedura e qon aty ku është dhe thelbi i autonomisë administrative, që është bordi i administrimit të universiteteve. Për studentët e pranuar në vitin e parë akademik në institucionet publike të arsimit të lartë me notë mesatare 9 deri në 10, është i njëjti parim si dhe për bachelorin. Pra, ju merret nota mesatare e viteve në arsimin e mesëm të lartë, duke përfshirë dhe maturën shtetërore. Dhe sërish, lista dërgohet nga qendra e shërbimeve arsimore i vendoset në dispozicion bordit të administrimit, të dashur student, të dashur prindër, të dashur qytetar. Bordet e administrimit janë në respektim të autonomisë administrative dhe në funksion të studentëve për t'ju bërë të mundur të gjithë këtë procedurë dhe të gjithë këtë mbështetje që qeveria nëpërmjet këtyre vendimeve tashmë e ka bërë të mundur dhe ka vendosur të gjithë fondin. I gjithë fondi është në dispozicion të universiteteve, është në dispozicion të studentëve
bordet e administrimit ju bëj thirrje që të përshpejtojnë procedurat për sjelljen e listave. Vendimet janë të qarta, ju lutem bordeve të administrimit t'i lexojnë vendimet me shpejtësi, të sjellin Ministrisë Financave më njëherë detajimin e listave, Më vonë, më pas do t'ju them dhe çfarë kemi bërë në këtë aspekt. Çfarë procedure ndiqet aktualisht për përfitimin e bursës për studentët nga familjet nevoj dhe si do të ndiqet në të ardhmen? Kjo është shumë e rëndësishme se dua që ti informoj qytetarët, studentët, prindit e tyre që këshillat bashkiak nuk kanë më punë me bursat e studentëve. Ajo praktik që tallej me njerëz të nevojë, që një këshill bashkiak merrte një shumë të ndihmës ekonomike të bursës, pra flasim, shumën e bursës për familje, për student nga familje të nevojë dhe ndante për gjysmë. Në procedurë, po e them zyrtarisht, publikisht, për studentët, për prindrit, për qytetarët, këshillat bashkiake janë jashtë kësaj procedure. I them këshillave bashkiake, mos të meren fare me këtë procedurë për bursat e studentëve. Janë zyrtarisht jashtë kësaj procedure. Qeveria vendos parat, kriterët janë të vendosura në VKM, në vendimet e këshillit të ministrave, bordi administrimit, kur dokumentacioni prezentohet nga studentët për statusin familjar, përfiton me njerë në logari bankare, në bankat të nivellit të dytë, me njerë bursën. Dhe unë po e citoj, për studentët e pranuar, pra Ministria Arsimit në mbështetur rezultatet e shpallura nga qendrat e shërbimeve arsimore, për studentët që plotësojnë kriterin e notës mesatare 9-10, miraton pra, si që theksova, miraton bursat. Pra gjithmonë, shkojmë tek bordi i administrimit. E lash tek familjet tek studentët që vinë nga familjet në nevojë dhe është shumë e rëndësishme që unë t'ju citoj procedurën. Sigurisht që gjitha këto ne do t'i vendosim dhe në gjithë, le themi, portalet zyrtare që përdor ministria apo përdor qeveria, websajtin dhe patjetër që do të bëjmë dhe konsultime siç kemi filluar në të gjithë Shqipërinë sot që jemi duke folur. Tani që jemi duke folur ka përfaqësues të Ministrisë Financave në të gjitha sekretaritë e universiteteve në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra, në zbatim të vendimit 903, që i referohemi për studentët që vinë nga familjet në nevojë, institucionet e arsimit të lartë publike mbështetur në kriteret ligjore të miratuara me VKM, shpallin kriteret për përfitimin e bursave nga studentët që janë regjistruar të ndjekin ciklin e parë të studimeve. Studentët regjistruar në vitin e parë aplikojnë për bursë në njësitë e vetë qeverisës vendore, ka qenë dikur. Pra, siç është sot. Siç është sot, duhet të shkonin tek këshillat bashkiak. Siç e theksova, kjo procedurë bie, nuk është më. Por, bëhet nëpërmjet Ministrit përgjegjës për arsimin, të cilët miratojnë bursat për studentët në rastet veçanta, gjithmonë, pra, në rastet veçanta dikur ka qenë që bursa është më e lartë se numri i bursave dhe futej këshilli bashkiak, atë që unë theksova. Sot e theksoj jo për qëllim disa herë, këshilli bashkiak është jashtë kësaj procedure. Sot bordi i administrimit mbështetur në listat që ju vinë dhe dokumentacionin për katës që unë ju referova, vendosin miratimin e fondit për bursa. Dhe bursa nuk është më që për një bursë për 10.000 lekësh do përfitojnë nga 5.000 lekë dy student, jo. Do të përfitojnë bursë të plot 10.000 lekë në muaj, pra 100.000 lekë të vjetra në muaj, një student. Dhe këshillat bashkiake nuk kanë më punë me këtë proces zyrtarisht. Ka dhe reduktim të tarifave të regjistrimit në konvikte. Dhe përgjysmohet tarifa e regjistrimit në konviktet e pa rikonstruktuara akoma. Për djenin tuaj, kemi filluar një proces shumë të rëndësishëm rikonstruksioni godinash. Në Tiranë janë sot në proces dokumentacioni dhe shumë shpejt tenderimi nga Bashkia e Tiranës për 5 godina, KfW, Banka e Zhvillimit Gjerman,
ndërkohë që është në proces për 4 godina dhe në një proces më të thell për një marje kredie nga qeveria shqiptare dhe kombinuar me grant për të gjitha godinat. Dhe ndërkohë, sigurisht që mund të ketë institucionet të tjera të cilat do të mbështesin. Por, praktikisht brenda këti mandati, të gjitha konviktet në Republikën e Shqipërisë do të jenë të rikonstruktuara. Por, unë po i referohem reduktimit të tarifës për ato konvikte që nuk janë të rikonstruktuara. Dhe nga kjo mas do të përfitojnë 8.000 studentë. Kjo tarif aplikohet nga dërmarjet e trajtimit të studentëve me vendim të këshillave mbikëqyrës për katës të orientuar nga qeveria, është fondi deri në gati 200 milion lekë. Gjithë paketa që sot është efektive në përmjet gjithë këtyre vendimeve të këshillit ministrave, shkon rreth 2 miliard lekë. Pra, reduktimi i tarifave për jashtimin 100% për ekselentët 9-10, reduktimi për të gjithë studentët në 50%, për jashtimi për studentët që vinë nga familjet në nevojë, bursa, pra për jashtim 100%, bursa 10.000 lekë në muaj për ekselentët, bursa 10.000 lekë në muaj për studentët që vinë nga familjet në nevojë dhe reduktim i tarifës së konvikteve. Së fundmi duhet të theksoj se duke nisur nga dita e sotme, siç e theksova, dhe kam dhe emrat këtu, një përfaqësues nga Ministria e Financave dhe një nga Ministria e Arsimit do të jenë prezent pranë sekretarive të universiteteve për të sqaruar çdo paqartësi, qoftë mbi tarifat apo mbi procedurën që do të ndiqet për studentët sipas klasifikimit të përmendur më sipër. Gjej rastin t'ju kërkoj bordeve të universiteteve. Gjej rastin t'ju kërkoj bordeve të universiteteve të kalojnë sa më parë të punojnë 24 orë për të kaluar të dhënat për studentët në mënyrë që të mos krijohen vonesa në plotësimin e kërkesës së studentëve dhe patjetër dhe në akordim të bursave. E theksoj edhe një herë, parat janë në buxhet të shtetit. Procedura është e qartë. I kërkoj në emër të qeverisë bordeve të universiteteve të punojnë 24 orë të sjellin të dhënat për studentët, të dhënat e detajuara për studentët që të filloj përfitimi i uljeve dhe i të tarifave dhe i bursave. Bordet e administrimit mos u çmblidhni më. Rini të mbledhur deri ditën kur sillni në këtë ministri dhe në Ministrinë e Arsimit detajet për çdo student që të bëhet e mundur përfitimi i bursës. Mos u çmblidhni më. Rini 24 orë të mbledhur. Përfitoj gjithashtu nga rasti, nga ky komunikim për të sqaruar këshillat bashkiak se procesi i bursimit për akordimin e bursave për studentët me ndihmë ekonomike do të zhvillohet drejt për së drejti mes qeverisë dhe studentëve në llogaritë e tyre bankare. Nëpërmjet vendimit të bordeve të administrimit në verifikim të dokumentacionit që cilësojnë kategoritë. Pra, këshillat bashkiak nuk kanë më punë me këtë. Mos u mblidhni, i lutem këshillat bashkiak, mos u mblidhni kot për bursat, mblidhuni për punë të komuniteteve, e të qytetarëve, që do ditë po deshët, por jo për bursat e studentëve. Nuk është më puna juaj. Së fundi, dëshiroj të theksoj edhe një herë mbështetjen e drejtë për drejtë të qeverisë për studentët në kauzat dhe kërkesat e tyre të drejta dhe e përsëris që sot fakti ka treguar në pak më shumë se një muaj në diskutim nga larg apo nga afër me studentët se qeveria Rama, ky kryeministër është aleati i vetëm i studentëve, i prindërve të tyre gjithashtu. Kërkesat e tyre janë plotësisht të plotësuara sot dhe sot buxheti i shtetit është në dispozicion të plotësimit të procedurës deri në qindarkën e fundit në favor të asaj që është vendosur në paketën e vendimeve të qeverisë në favor të kërkesave të studentëve. Ndërkohë, ky është komunikimi im publik me studentët dhe me prindit e tyre qytetarët për të treguar
që realisht në sekretari kemi të universitetet dhe kemi përfaqësues nga Ministria e Finansave në të gjithë Republikën e Shqipërisë, tek Fakulteti Ekonomisë, përfaqësueset janë Erisa Rothami dhe Mariel Froku, Fakulteti Juridik Drinalda Ajazi, Jonada Zajmi, Fakulteti Shkencave Sociale Reland Petriti, Fakulteti Gjuhëtuaja Esjola Mullajmeri, Fakulteti Filologjik Lorisa Kushi, Fakulteti Shkencave të Natyrës Valion Cenalia, Universiteti Politeknik për gjithë fakultetet Almira Feraj Anisa Kume, Universiteti Mjekësis për gjithë fakultetet Nefrida Qoçka Emanuela Gjelita, Universiteti Sporteve për gjithë fakultetet Kristal Hykaj Eldi Laze, Universiteti Bujësor për gjithë fakultetet Arisa Leshi, Brunilda Muka, Kladia Sulaj, Drita Nosi, Ariana Leshi, Universiteti Arteve për gjithë fakultetet Besion Tonuzi, Kostandine Dori, pra në të gjitha sekretarit në Republikën e Shqipërisë ka përfaqësues nga Ministria e Financave. Në rrethe, Gjirokastër, Korçë, Durrës janë kryesisht drejtuesit e thesarit, që është institucion varësie i Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Faleminderit. Ky ishte sqarimi edhe një herë i qeverisë shqiptare përmes ministrit ende në detyrë, zotit Ahmeta. Do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi sërish me edicionin e lajmeve.